Mirë, ndryshojmë temën e informacioneve tona, do të shkojmë në një intervistë në Skype me gazetarin dhe analistin Mentor Kikia. Do të flasim për protestën e djeshme të opozitës, por jo vetëm. Kikia, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që pranuat ftesën. Kikia, besoj ndoqët ditën e djeshme, apo më saktë mbrëmjen e djeshme, protestën e opozitës. Një protest me të njëjtat, le të themi, me i njëjti skenar, duke u nisur nga fjalimet dhe zgjatja afërsisht rreth 2 ore 30 minuta. Çfarë mesazhi dha kjo protestë në analizën tuaj? Tani, protesta si mjet politike, demokratike, do të jenë më saktë një rutinë qytetare, por që në Shqipëri janë ngjarje që ndodhin rrallë, pasi në vend të protestave qytetare janë protestat që organizojnë vetëm partitë politike, dhe parë në këtë kundërshtrim ato janë mjete për të arritur objektiva politik dhe jo për të realizuar kauza qytetare. Protesta e mbrëmshme e Partisë Demokratike ishte padyshim një tubim partijak, nisur edhe nga kauzat që adresonte, edhe pse mungonte një kauzë e drejt për drejt, një kërkesë që të mund të, le të themi, të realizohet në mënyrë eksplicite. Protesta ishte një demonstrim i mbështetjes politike që gëzon Partia Demokratike pas disa zhvillimeve të rëndësishme që ndodhen në këtë parti, siç ishte përfundimi i odises gjyqësore të vullës dhe jo vetëm, të cila përfundimisht i u dha asaj që deri dje ne quanim rrit themelimi i drejtuar nga zoti Berisha dhe që zyrtarisht tashmë është Partia Demokratike. Pra, pas këtyre zhvillimeve të rëndësishme në kampin opozitar, Partia Demokratike tentoi të bëjë një apo u përpoj të tregoj një të demonstroj se sa është mbështetja e saj në publik dhe për këtë arsye thriti dhe protestën për cilën u punuan gati 2 javë ku deputetë, drejtues lokale dhe qendror të kësaj partie u thuan në për lagje, në për rrugica duke takuar njerëz në shtëpi, në dyqane, në tregje, në kafene dhe duke i ftuar që të bëhen pjesë e protestës. Pra pa në këtë këndvështrim, besoj që ishte thjesht një rutinë politike, pa në një efekt të madh në mjedisin politik si brenda opozitës si në raport në raportin mes opozitës dhe majorancës.